Përshëndetje të gjithëve. Mirë se erdhët në Next. Jeni me mua Kaylin, Alesian dhe Redin. Si jeni sot? Dita e hënë, fillim jave. Koha. Jemi si një ditë e hënë sot. Si keni ditat e hënë ajo? Se njerëzit ndryshëm ditën e hënë e konsiderojnë ndryshe. Zakonisht kur kam punë të dielën, nuk më duket fare e hënë, duket si ditë e mërkurë zakonisht. Edhe kur kam kohë pushim, besoj se tre kemi pas dielën ditë pune. Kur kam pushim për shembull çtu në diel që e kam gjithë fundjavën e lirë, e hënë hënën e urrej. Është një ditë gri. E hënë ime është shumë nuk e urrej dot. E hënë ime është shumë ngarkuar, nuk e di. Është që nga ora 9 deri në orën 9 të darkës është tërë kohën rrugëve, tërë kohën vetëm saktë sa ndej shkollë, punë, punë tjetër, edhe them drejtë nuk është se urrej, sepse nuk kam kohë ta urrej, kupton? E vërtet. Edhe do thëj edhe unë jetën gjë. Thjesht unë kam inat për faktin që është shumë larg të premtes dhe premtja e entja dhe premtja është dita ime preferuar. Edhe dielën edhe të në urej, por... është tuna, është mua më pëlqen e njëta dhe e premtja, të dyja bashkë. Gjithsemi të këto ditët, kur preferoni të lini për shumull ndo një date? E zëmë, ju shkruan një djalë dhe ju hot për first date, për takimin e parë. Do bëjmë takimin e parë, zakonisht e vendosin ato, por kur do preferonit ju... Do preferoja të shtunën. Okay. Po, prandaj thashë shtuna është ditë perfekt për day. Sepse ke pushim, do më thënë, sa lirohesh të premtën nga një punë ose nga shkolla, dhe të dielën e ke pushim. Se të dielën për shumë të bje pak rëndë se e ke për shumë këtë hënë në para, që e ke të ngarkuar. Dërsa pas deti ti duhet që ta proceso se çfarë ndodhi. Ku do të mbledhësh gocat, të thuash do të thosh hajde mbledhuni këtej, do vin gocat aty, do bëni skenën, dale pse ky bëri kështu, pse nuk e mbushi godën në këtë mënyrë, po e mbushi në mënyrën tjetër. Pse porositi këtë dhe nuk porositi këtë gjë, edhe prandaj. Si keni pasur marrëdhëniet me takimet e para? Keni pasur cili ka qenë ndoshta takimi më i çuditshëm apo më i sikletshëm që keni hasur ndonjëherë? Që mbas atij takimi, pastaj ka, aha, nuk ka takim të dytë. Nuk mund të them që ka qenë takim i çuditshëm, thjesht ka qenë një takim që kam kuptuar që ai personi që fshihej mbas mesazheve për shembull, nuk më mbushte shumë syrin në apo se për mesazhe janë bën kështu si një isha në mesazhe. Përveç asaj janë edhe për shembull kur flet me një person me mesazhe e imagjinon pak se si mund të duket në pamje apo në disa mimika. Kishte foto ai. Kishte foto, po nuk e dëllë dhe një person okay, në foto. Okej, jo vetëm gocat nuk njën, tani nuk njën as truna. Jo, për realisht dhe më thë nuk më ngjiti. Dhe më thë në të folu më pëlqeu, gjdo gjë, ama kur e takova nuk më ngjiti dhe thjesht kaq. Kiret, ke pas në një takim? Nuk kam pas takimet të shuditshme, sepse unë nuk kam një rast një në rritët sociale, pas taj ta një në takim. Live, do më thë gjdo gjë që mund të kem pasur një takim të pare, kam njërë pak më para. E ke pasur shok? Jo shok, po e kupton, i kam ditë 2-3 gjëra, kupton, edhe nuk është se... S'ka qenë ndonjë rast që mund ta kesh takuar rastësisht në party për shkak të jo. Ose në ndonjë vend tjetër dhe jo, edhe nuk kam pas kështu, nuk është se kam pas edhe shumë takime të para që të më vej në mendje. Por tani që e mendoj dhe unë se s'ta kam pasur se për shembull ky takim i sa po thash ka qenë. Jo, takimet e para tani kam filluar. Tani kam filluar që të bëhem pak trend. Po, tani kam filluar që të bëhem pak trend. Jo thjesht jemi normalizuar. Se në gjimnaz, ku do dimi atë? Në gjimnaz tani. Në gjimnaz do e shifje do më thënë atë personin në shkollë. Në gjimnaz do orë. Po, por që do e njifje do më thënë nga shkolla, nuk është se kishe mundësi të dile në ndonjë party edhe të njihen jo, ndonjë person, dhe pas taj të kishe një takim të parë. Shumë adoleshen tani, ose gjimnazist që bëjnë takimet para, kupte? Unë kam rastin për shumë herë. Po në basë e thjeshtë Kaylin thotë këtë që tani që jemi rritur pak më shumë, kemi angazhimet të tjera, mund të njohim njerëz në vendet ndryshme. Do të thonë në shumë vende lëvizim, ndoshta kur rustohem apo nuk e di. Keli si ke eksperiencën me dating? Këtë marrë rating. Se e niste, vazhdo. Historie. Sa problem. Unë? Jo, nuk ishte histori për mua, vazhdo. Ti, okay, si ke ti. Ndërsa, unë, në fakt, kam pasur shumë takimet para, dhe shumë takimet para të dështuara, oh, sepse për mua është shumë e vështirë që të më gjithë si një person, në më thonë, ju si që dini, unë duat të perfekten. Edhe është shumë e vështirë që të jetë ajo lista ime, tik të gjitha ato cilësit që unë dua, pra ndaj kanë qenë të dështuara, jo personalisht me quna, po jo edhe me quna. Po mirë, ka qenë do njëri që i ka plëcuar të tëra ato tiket?
Po, sigurisht, nuk po them, unë thash shumica e takimeve të parë kanë qenë të dështuara. Mendoj se vetëm njëri i ka besuar. Po, mi po, sigurisht po. Le të them se pastaj po se na na mirë mirë se ka ti emocioni po e bëja pak më kështu spicy tani se po të themi ok po i ka plotësuar të gjitha tiket shumë bukur perfekti çunim perfekt për mua dhe kaq nuk e dinë nëse ju ka rastë unë doja të tregoj ndonjë histori të thoja nuk e dinë nëse ju ka rastësuar ndonjëherë që të jeni me gocat edhe të keni një çift afër që janë në takimin e tyre të parë edhe duke vetë si spiuna po literalisht jam gjithkohës, ua, e prej. Ua, shiko e qik si pa. Ua, shiko, kanë marrë të dy të njëtë njëtë për të pirë. Ajo, shkuta nuk ka dashur që ta vëndë sikleta të prandaj, ka marrë të njëtë njëtë njëtë, themi. Unë des për këto budalishe, dhe më thëmë. Kemi rastisur njëherë. Më pëlqyë shumë takimet e parës të shikoj të tjerë, se vetën time, më duke të siklet. Kemi rastisur shumë herë që kemi pas afër, po kemi rastisur një herë që i kemi pas larë, kupton? Edhe si ishim duke i parë, do të thonë, jo, e shikon vetëm një nga gocat, e thotë, ku e kuptuash që ja, prit. Ata janë takim parë, thaj, thashëm, po ti nga e kuptove? Shikoj me sa delikates po ha. E vërtet. Sa jo pjerunë. Ajo që ishte kështu. Edhe duke falur kështu. Aha, okay. Okay, me aq sapat, ju duk si takimi parë i dështuar apo jo? Jo, nuk ishte i dështuar. Jo. Në çfarë vendi ishin ato për takimin e parë? Ishin tek në blok ishin tek meksikani, po. Është një vend interesant. Po. Date. Mua do pëlqente shumë për vete. Mua më pëlqen zakonisht restorantet. Jo gjithmonë, sepse në qëfëse do kemë bërë një make-up shumë bukur dhe buzët sidomos, nuk do më pëlqen të që të haja. Ajo nuk e ka problem. Alesia unë ka një dhunti. Lip gloss waterproof, nuk e di që a kam. Nuk e di që farë bëm, po Alesia nuk e ikin kur buzët. Dhe preferoj që të hash dhe, që të ha tamam dhe mirë dhe... O, zot, që mos të hash me delikates. Po, nuk do të ha me delikates. Duhet të jetë në një kështu vënd që të ketë vetëm salat, brokoli... Edhe sup. Edhe sup. Supule mund të... Mirë, me ato mund të ha me delikates, tani që se zdo isha shumë uritur, do merja ato gjëra, po që se si, takimet e para janë të lezeqme se ke shumë lëshërmëri emocionesh, si nga quni, si nga goca, dhe shkëputemi me këtë pjesë. Shkëputemi, me shkëputemi dhe kalemi në pjesën e dytë, në kërë ndishtë në disa minuta publicitet, dhe rikëthejemi sërisht. E me që se ishim të takimet e para, të takimet në përgjithsi, duam që të bëjmë pak edhe këtë girl math, boy math. Në fakt, unë për këtë girl math, këtë e dime, këtë e kemi diskutuar, për boy math? Boy math, zakonisht, jo, është bërë një trend në TikTok tani, që gocat, tale në një farë mënyrë me matematikën e djemve, sepse thonë që matematikën e djemve është kur ti thua që nuk doa të të humbasë dhe aji nuk të shkruan më, për shumë. E kuptonë thjesht e ironizojnë sidhjet e meshkujve dhe i në fakt unë kam parë, po, kam parë edhe një boy math që thonte në qofë se ti mërë një kompliment nga një vajzë, qofë se një djalë mërë një kompliment nga një vajzë, atëherë direkt e ka bërë për vete dhe kalojnë në fazën tjetër, do më thënë, ajo e pëlqen ato. Gjofsa ajo vajza i bërë një kompliment. Ose matematikë e djemëve është kur ai nuk do asgjë serioze, po pastaj ti nuk do që ti të flasësh me djemë tjerë, kupton? Kjo është logjika e djemëve. Më duhet pak fjalë krahasuar me girl math, boy math është thjesht... Po, është thjesht një... Shaka. Po, një shaka që gocat e kanë krijuar. Ose kur, për shampot, për shembull që marrin tre në një dhe është... Po, tre në një. Dhe është zgjidhja më e mirë e mundshme. Ata mirë e kanë, ose ata, leqë, tre në një, do më thëmë për kokën, për trupën dhe fytyrën, kuptonë? Po, dhe fytyrën e kanë zidë, po ta mendoni. Ndo është ta duhet edhe ne të vëjmë me shampo të provojmë në këtë si eksperiment, të provojmë sikur një javë të pak të në këtë shampo, në edhe jam kurioz të shofë si do më regulojt fytyra po flokër. Gjithës si edhe ta në kjo gërë, me thë jonë, sikur po talen dhe me shkujt me këtë, do më thëmë, po ju duket pak pa logik matematika jonë.
Po për mua bën shumë sens, nuk e di pse njerëzit e mendojnë sikur nuk ka lidhje. Girl math për mua është super gjë. Mua më duket shumë cute njerëz që janë goca. Janë goca duke shpjeguar, domethënë un kur shikoj një vajzë që po shpjegon girl math, po shpjegon ato llogaritjet e veta që ka bërë mbi një produkt apo mbi diçka, më duket shumë cute se janë kështu duke llogaritur gjëra që s'ka sens fare. Është mënyrë e tij. Është shumë lumtur. Në fund të fundit nuk ka sens të gjitha ata themon një girl math. Dëgjoj, ja, do të shpjegoj unë dhe më thuaj ka sens apo jo. Okej. Ti, kur ha në shtëpi dhe nuk ha jashtë, sa do që ti ke bler ato produktet për në shtëpi, ti nuk je duke harxuar lek në ato momente. Që për kësa kohë ti nuk ha jashtë, ti po ha falas në shtëpi. Ja, të themu një tjetër. Ke parë një fustan me ulje. Mm-hmm. Jo, e ke parë, dhe më thënë, në vitrinë, e ke parë para ca ditësh, nuk ka që mërë, ka qënë shumë i shtrejnët. Po e marim, ka qënë 60.000 lek. Mm-hmm. Kur ikën dhe kthehesh sepse ka shumë ulje, fustani pikërisht ajo që do të thotë është 59.000 lek. Ti e blen të fustanin, sado që është 1000 lek uli prapë është ulje. Po. Ti e ke marr 1000 lek më pak atë. Nuk është gjashtë para. Dhe fitim, dhe ke dalë me fitim 1000 lek. Nuk është gjashtë, para është 5, kështu që është me ulje, është super ulje. Po. Okej, okay, të them unë një girl math që realisht nuk por, ka sens. Dy sekonda. Nëse do ishte 61 dhe do kishte vajtur 60, nuk është ulje. Nuk është ulje. Ama nga 60, 59 ka ulje, ulje. Se ndryshon numri i parë. Ok, shumë e sens kjo, tani le të themi dhe një tjetër me shumë sens. Dal jashtë, dal do më thonë një të shtun natën dhe marë 50.000 lek me vete, kam në kulet 50.000 lek për të harxuar, ndërko që porosis dhe tavolinën ma paguan dikush. Unë natë kam dal me fitim, sepse kam 50.000 lek, ekstra në kulet. Kjo është logjikë njerëzore, jo ta mam gërme. Jo, ti ke bërë 50.000 lek, dhe nuk është se fisha. Jam me fitim. Ti zërë si kur ke punuar pra të 50.000 lek. Kam punuar atë natë. Po. Do me thënë ti po e merë si kur tani mund të keshin 50.000 lek shtëri për ta shpenzuar diku tjetër. Po. Interesant. Sepse supozohet që atë 50.000 lek që ne kam harxuar. Po, edhe ai 50.000 lek që nuk do i kite kursimet. Do bëhet rrushë kumbull. Normal. Si diskutet do blihet ajo. Ai fustan i bukur që pa me ulje. Do blihet ai make-upi. Një boy math që kam lexuar së fundmi është edhe këto zakonisht domethënë boy math ose ka të bëjë me vajzat ose ka të bëjë me lojrat, me games online, që për shembull nëse fitojnë 3 lojra në një round, nëse humbin, më fal, 3 raunde dhe fitojnë të katërtin, atëherë ato janë duke fituar. Prandaj nuk i kuptoj fare. As ata s'na kuptojnë ne. Tani, domethënë tani e kuptoj pse ata s'na kuptojnë ne. Po, po. Është shumë e vërtetë. Nuk e di, por djemt së fundmi janë mërzitur pak nga kjo girl math. Po le të mërzitem, mjafton që ne të jemi të lumtur me harxhimet tona. Sidomos me këto çrastjet apo këto blerje të rrobave, të make-upeve. Sa? Sepse nuk duhet pa tjetër të harxohen ato lekët që ne i kemi lënë me një anë për t'i harxuar për diçka dhe nuk është ai produkti ose ai produkti nuk e masën ti dhe ne pa tjetër duhet t'i harxohem ato lekët se e kemi bërë në mend që t'i harxohem ato lekët. Nuk po harxohem lekët atyre, lekët tona po harxohemi. Do shtatë një herë lekët atyre si dhjetë. Nuk i futem as kujt në pjesë, unë që harxoj janë lekët e mija, kështu që jam për shefin tim do i harxoj si të dua unë, me matematikën time. Mirë, ato e kanë me girl math, pa, me matematika, nuk e kanë me tamam sa harxoj. Kështu që atyre në qëse nuk i pëlqen, mos ta përdorin këtë metodën tonë, por kur ta fillojnë ta përdorin, nuk ka këthim pas. Aq shumë do e pëlqejnë sa do fillojnë data ata përdorin. Shumë mendoj dhe unë. Është super metodë, është super logjik. Pavarësisht se ke i thotë që nuk ka logjik. Kam parë edhe një pak tjetër të boy math që kur porosisin, zakonisht porosisin një pjatë medium ushqim, domethënë normal, pjatë normale për të konsumuar dhe kur dalin me një varth që nuk i hahet dhe ajo nuk merr, atëherë ato e marrin largj sepse asajt nuk i ha, dhe gjithsesi ato do e harxojnë pjatën për atë vajzën. Por ajo vajza nuk e ka marrë, dhe ato e marrin largë. E marrin më të madhe dhe pjatën. A si loj sensi? Koka, është shumë e komplikuar në mundë. Po, për zotin. Okej, okay. Tani e kuptoj pse ta shikojnë shtrëmt. Nuk e kuptoj fare. Po, kjo po i... Mendova se tha, merrnim një pjatë më të madhe, kur vajza thot nuk më hajë, sepse se do t'i hajë gjithsesi më vonë. Po, ashtu më ndërë, jo, ajo tha nuk dua asë një gjë, dhe më thanë, ajo thot që unë nuk dua asë një gjë për të marë, dhe ajo i marë më të marë, që gjasë me, që sa ajo do merë të gjithsesi ajo do e shpenzonte. Si girl math. Ashtë po.
Po, unë s'do e bëja. As unë s'do e bëja. Girl math për mua është fakti që ai personi s'do hante fare. Po, do më thënë do ishte kursim. Ato leke që s'do hante ai janë kursime. Unë kam fituar lek nga që ti kush tjetër nuk do përrosiste. Është një soj si të marrësh për shembull një çokoladë dhe ai personi tjetër nuk merr një çokoladë dhe ti merr dy çokoladë, se gjithsesi ti do e merrje një. Po i merr për veta. Jo. Jo, jo, ne nuk e kemi këtë. Ne kemi do blia dy çokoladë, unë njëri nuk do. Do blia një dhe me tjetrën do blia diçka tjetër. Po, dhe me tjetrën, ato lekët që do merrja atë pa. Tjetrën do merr se s'bën diçka tjetër sepse un kam bër lek me ato lekët. Po jo çokoladë. Po jo çokoladë, sepse çokoladën e mora. Kupton? Nuk e di audienca publiku në këtë moment do na bëni në spital tani. Kanë marrë lep laps dhe letër dhe po shënojn matematikën e gocave dhe djemve. Sepse duan nuk e di një orë të procesojnë se çfarë po themi ne në këtë moment. Po e themi pak shpejt, më thon të drejtën, por realisht ky është trend. Girl math dhe boy math. Kudo që shkoni në TikTok, Instagram është ka bër bujën, domethënë. Nuk është faj jon, është faj jetës. Kjo jetë në zëllin, nuk e zëllim ne. Pa, pa, shëshë rria. Motoja ime. Kështu që, nuk e di. Unë jam shumë në regullë me matematikën time, edhe nuk dalë kur me minus, dalë vetëm me plus. Ose për shumë kur marim, bëjmë një rrungë që supozohet ta bëjmë me makinë dhe zakonisht ta bëjmë me makinë, por atë ditë vendosim që ta bëjmë në këmbë, dalim me fitim, sepse supozohet që ato lekët i kishim harxuar për naftë ose taksi. Shumë vërtet. Unë më ndodh gjithmonë. Për shembull Keli shumë herë më thotë, "Çfarë dikim në këmbë sot mos merr taksi?" Dhe ato lekë që supozohet t'i jepja taksis për mua janë lekë që mund të blej ku diun. Ke fituar, ke dalë me plus. Të blej çdo gjë me bonus ato lekë. Për mua janë bonusi i ditës, nuk e di kam punuar shumë për ato lekë, kam ecur shumë deri në shtëpi. Edhe duhet, domethënë se s'bën të harxohen për diçka. Normal të harxohen, të harxohen rrugës. Janë të ikura. Unë vërtet do eci dhe s'do ikem me makinë, po ato lekë do harxohen rrugës në dyqan që do më kapi syrin. Një matematik tjetër e djemve, po kjo është në mënyrë tallse nga gocat, është kur matematik djali është kur ai e di shumë mirë që nuk ka flok, po prap si prap shkon te berberi. Nga që gjithmat e çunave nuk kanë flok ose janë tu lac, kupton? Edhe ka shumë halle çkretot. Edhe ai prap vazhdon që të ikë te berberi se do harxhoj ato lekët e javës, më duket te muajt nuk e di sa herë qeten çunat. Që të qetë. Interesante. Gjithsesi është kështu treatment ky, është pak a shumë si ne, nëse nuk e di, mund të kemi një lëkurë të pasër, duhet të shkojmë patjetër që të bëjmë një trajtim fytyre, dhe pse s'kemi nevojë ke thjesht për dita e muaj për të bërë, nuk mund ta lëmë për kënaqësi personale. Normal. Ndoshta mund të jetë edhe për djemt, kjo kur qethen marrin këtë kënaqësi. Shumë mundësi. Gjithsesi janë shumë të çuditshme kur vajzat bëjnë një matematik për shpenzimet e tyre, për llogaritjet e tyre dhe djemt bëjnë një matematik për gjërat e tyre. Zakonisht nuk e di pse, nuk kam dëgjuar ndonjëherë matematik çunash në restorante, ushqime, veshje. Jo, edhe një matematik tjetër është. Redi ndërkohë po shikon matematik, boy math kështu më virale. Jo, po këto janë kështu shaka, janë nuk është se janë të vërteta, dhe janë nga gocat. Është matematik djali kur quan një femër të çmendur, sepse ajo reagon keq pas ti e ke tradhtuar. Ti e çmendur, ndërkohë që ti e ke tradhtuar edhe e ka fajin goca sipas tyre. Kjo është sipas tipike, një lloj matematike që mund të mund të një djal. Po. Pika. Ose në momentin që të pyet vajza ku je, me kë je, dhe ajo vajza quhet toksike pastaj. Pavarësisht se mund të jenë pyetje normale. Mirë, okay, e mbyllim këtë pjesë të dytë me këto llogaritje se i bëm lëmsh njerëzit që po na shohin dhe rikthehemi sërish në pjesën e tretë me disa informacione shumë interesante sepse kemi top 5. Jemi rikthyer në këtë pjesë të tretë me top 5 këngët më hit të kësaj jave, sepse i kemi lënë pak pas dore, por edhe është ditë e hënë edhe është mirë që ta nisim këtë. Ta nisim javën. Në drejtë nuk është se kanë lëvizur shumë, ëh, thjesht dy këngë sigurisht janë shtuar. Kemi marr pak me këto këngë shqiptare këtë kohë të fundit dhe mendoj që me vërtet kemi lënë pak pas dore këto këngët e tjera. Në vendin e 5 është një nga këngëtarët e mia të preferuara, Sizia A, me këngën Snooze.
Unë këtë adhuroj kam dëgjuar që në gjimnaz, si këngëtare, këngët e saj janë. Mendoj që e meriton. E meriton të jetë në këtë top 5. Po, ka edhe tekste shumë bukura edhe nga këngët e tjera, themi drejtën, edhe sidomos kohët e fundit është bërë shumë virale dhe çdo gocë në TikTok del duke kënduar këngët e saj me gjithë shpirt. Edhe nëse nuk e kanë të ndjera ose po, nuk kanë diçka reale. Po, thonë të dashur të ndahen pak vetëm që të ndiej albumin e ri të këngëtares. Është pak i ka këngët pak domethënë që da marr prerëse dhe jo shumë happy apo ose është ndarë, ose përishin. Dhe më thënë këngë të tila, por ne dim që këngë të tila e cinë shumë, sepse njerësit nuk e di se fund një dihen janë shumë të lënduar. Mërziten shumë për gjërat vogla, po s'ka problem, më rëndësishme është që një nga këngëtarët e mia të preferuara është në top 5. Kemi shëndetin. Tani e katërta. E katërta sigurisht, domethënë për pak do bëhet e para, por tani në këtë moment është e katërta, është Mariah Carey me All I Want for Christmas Is You. O sot i madh ndonjë që ditën që gjithë ditën ka një javë. Mendoj se në fund të kësaj jave kjo me siguri që do jetë në vend të parë. Po po, e sigurt. Domethënë Kelly vjen në zyrë. E dëgjoni, e kuptoni me çfarë kemi të bëjmë? Sa shkel këmbën në punë, në zyrë, kudo, në restorant, fillon dhe këndon, mirë që këndon, po dhe kërcen. Ua, kam bërë disa vatë shumë. Bëja pak shumë, bëja. Kam bërë disa vatë me kem, edhe me baba gjush. Kam bërë disa vatë. Edhe do më shini, ditën në vijim, e veshë, pra vërsi se Christmas, kryshlinë nuk kanë ardhë akoma. Ne s'kemi pse bëjmë një pem në studios, do vishë të keli ditë për ditë. Unë mund të bëj flokët si pem, po, unë jam, ndoshta mund t'jem një pem, po. Po, jam jemi shumë dakord, të dekorojmë ne, të rregullojmë ne, mos rrethemi të blejmë dhe pemë, mos harxojmë shumë girl math. Bëjmë Kelin. Po doli dhe këtu. Alisa do ta thash pak në vendin e tretë, në vendin e tretë, shushu që ka kaluar në vendin e tretë. Është kënga që nuk është se ne urrejmë, tani nuk kemi gjë. Është këngëtarja në fakt. Është këngëtarja që nuk ne hapa këto vibe që ne duam dhe presim nga kjo këngëtare se është shumë këngëtare e mirë. Është Doja Cat, Paint the Town Red. Ok, ka muaj të tërë që zinte vendin e parë dhe nuk e linte ato vendin e parë për këngëtarët e tjerë, nuk ka shanse. Dhe prapë, dhe pse kanë kaluar javë, prapë është në vendin e tretë akoma. Do të thonë nuk ikën nga top. Imagjino, ajo është këngëtare shumë e mirë, unë nuk e kuptoj, është këngëtare shumë e mirë, po pse duhet të prezantohet në atë lloj mënyre? Do të thotë, ajo është personazhi që ka vendosur të jetë në showbiz. Po jo, gjithë nuk e shkoj, nuk e kam pasur shumë shef në përpara. Më ka zgënjur shumë, jam shumë zgënjur nga dot. A mendoni që çdo personazh Hollywoodi ka një personazh, domethënë drejtuar audiencës që unë mendoj që më ato mund të pushtojnë edhe kriza identiteti shumë shpesh. Po nuk zgjat kriza një vit. Po mund të zgjasë kriza shumë, nuk e dim ne se si kanë për shembull ato raportet me audiencën, si kanë raportet ndoshta me vetë. Ndoshta ajo e bën vet atë, ndoshta ajo bën vet sikur ka krizë. Edhe mundet. Se besoj nuk mund bëj njeriu vet aq ka. Po, oh, ka shumë personazhe që krijojnë një personazh edhe drejtuar audiencës, thjesht mbajnë atë personazhin, por në jetën reale janë të tjerë. Vendi i dytë? Vendi i dytë është Taylor Swift me këngën Cruel Summer. Ka kaluar në vendin e dytë sepse ishte në vendin e parë disa kohë. Dhe duhet përmendur edhe fakti që Taylor Swift është edhe në koncert. Filloi koncertin e ri dhe tani besoj që do kemi shpesh herë në top 5. Po, edhe e meriton fakt, sepse ishte super e lënë pas dore, nuk e di sa ko kisha që nuk ishja Taylor Swift në top 10, jo më në top 5. I duheshin këto koncertet që ka bërë, i duhej kjo vëmendje, mendoj dhe këngët i ka, ajo gjithmonë i ka pasur shumë të bukura. Unë i kam ndjekur që në fillim këngët e saj, po fakti që po bën këto ture tani dhe njerëzit po i ndjekin akoma më shumë. Unë nuk jam shumë tipi që më pëlqejnë këngët e Taylor Swift, sepse janë shumë girly-girly, dhe unë nuk jam shumë girly-girly. Unë respektoj jam shumë god-god. Më pëlqen shumë, do të them puna që ajo bën, po dhon personalisht. Por është super talentuar. Edhe si tip, me sa kam parë, nuk është se ka ndonjë skandal, apo është shumë ajo ka pasur një skandal, në fakt, do të them një bif, le të themi, me Kanye, por ndoshta ndonjë ditë duhet t'ua tregojmë historinë, ë? Duhet t'ua prezantojmë sherrin aty. Do t'ua tregojmë nesër. Në qoftë se mbledhim mjaftueshëm informacione. Nuk e di a e dinë. E ti pyesim një herë nëse e dini. Nëse e dini mund të komentoni. Ai ke parë ato videot në TikTok që bëjnë PowerPoint që ua shpjegojnë motrës ose prindërve sherrin masiv të tyre. Po.
Un fakt kam parë edhe video me qenë se dole te kjo tem, kam parë edhe video kur vajzat kanë shumë kohë që nuk mblidhen me njëra tjetrën, sidomos shoqet e ngushta dhe me PowerPoint të mdhaja tregojnë për jetën e tyre se çfarë i ka ndodhur. Unë jam tipike një muaj rresht. Ajo është shtëpia ime me tabelën që ne kemi në salon dhe që shkruajmë çdo gjë atje. Në vendin e parë e zë është Jack Harlow, Loving on Me. Unë nuk e kam dëgjuar. Mësuar që do ta kem dëgjuar, po thjesht po më vjen si tingull për momentin. Me siguri mund të jetë një nga ato këngët që është bërë super virale në TikTok. Me shumë mund soundi. Zakonisht këngët e këtij bën virale. Unë jam shumë keq me titujt, po thjesht duhet të kujtoj pak melodin, po. Përderisa në vendin e parë nuk është kot, mendoj unë. Kë ka këngë të bukra në fakt. Të kujtohet që disa kohë nuk po e lëshon dhe vendin e parë, do të thotë 2021, duke 2020-ën. E kanë me periudha artistët. Kanë një periudhë që kanë të vetën, që bëjnë për shembull 2-3 këngë dhe i kanë super të bukura, dëgjojnë super shumë, bëhen virale, e gjën në TikTok, Instagram, kudo, në çdo rrjet që shkon gjën këngë. Ajo çfarë më bën? Po pastaj bien edhe dalin të tjerë. Ajo çfarë më bën përshtypje në këtë top 5 është që këngët rikthehen edhe pse janë të vjetra, mund të jenë në top 5, pra mund të jenë në këngët më të dëgjuara të momentit të javës nga personat, kështu që një këngë që zgjat dhe jeton gjatë, mendoj që mund të rikthehet gjatë gjithë kohës. Siç është vendi i katërt, All I Want for Christmas. Nuk ka lidhje domethënë vitin që ka dalë. Dhjetor për dhjetor. Unë mendoj ajo ka bërë edhe video Castile It's Time. Po, unë kjo është një këngë që vit për vit domethënë ka qenë gjithmonë në top list në këtë periudhë. Edhe jam bërë edhe kështu poste të ndryshme për Marian që kur vjen dhjetori edhe shikon Marian kështu për thas me lekë sepse e kërkojnë të tërë që ta këndojnë këngën dhe bëhet shumë virale. E vërtet. Marian ka periudhën e saj. Vendos foton e saj në një nga kartmonedhat. Në një nga monedhat, nuk e di. Në fakt e meriton, e meriton. Bashkë me baba gjyshin aty ka për gra. A mendoni që këngët e vjetra jetojnë gjatë dhe bëhen virale, vinë përsëri në modë, do të thonë dëgjohen përsëri nga njerëzit? Po, për shkak të sezonit apo thjesht sepse janë këngët shumë bukura, kanë një tekst shumë bukur? Unë nuk mendoj që është për shkak të sezonit, sepse unë jam personi i parë që dëgjoj vetëm këngë të vjetra, sado e vjetër mund të jetë, edhe këngët e reja thjesht nuk i dëgjoj fare. Edhe mendoj se ka pasur, e kemi thënë edhe më përpara që janë më të bukura, do s'do janë më të bukura dhe është edhe ajo pjesa e nostalgjisë që të çon mbrapa në kohë dhe i shijon. Varet se ka njerëz që kanë periudha, për shembull në ver dëgjojnë këngë specifike. Në dimër të tjera. Pra ti ja ve pak a shumë sezonet. Unë personalisht, po, unë në shumicat e këngëve, unë për shumë mund të kem 5 këngë të preferuara që i gjoj gjithë vitin dhe pas të tjera të më ndrojnë shumë si pas periudhës. Ose gjoj në gjestime emocionale në të momenti, që ndrojnë shumë shpesh. Unë mendoj që dhe rikthehen këngët si pas trendeve, tani që është TikToku dhe videot bëhen shumë shpejt virale dhe kanë një buj shumë të madhe, unë kam parë këngë që kanë bërë bujë, kanë qenë ndoshta kanë dalë në 1990-ën apo shumë vite më përpara dhe kanë bërë bujë vetëm sepse në TikTok është soundi më i kërkuar, më i përdorur. Sidomos këngët e viteve 2000, që janë bërë thuajse të komplet të tëra virale nga TikToku. Nuk e di pse dua shumë që të shikoj në një top 5 një këngë të vjetër, ndoshta nuk e di të Eminemit apo të Tupacut. Okej, këto pasi janë dhe pak shije shumë specifike, se jo të gjithë dëgjojnë për shembull Eminemin apo Tupacun kohët që jemi. Mund të dëgjojmë. Për Halloween për shembull Eminemi u bë super viral nga me Christina Aguilera, që kishte bërë një sketch në skenë, domethënë një skenë të vogël, sepse ato kanë pasur një beef me njëri tjetrin më përpara dhe u bë virale dhe të gjithë personazhet donin që të ishin si ato të dy çiftet zakonisht në Halloween, në ditën e Halloweenit. Por u bën virale personazhet, jo kënga e tij. Vërtet. Kështu që nuk mendoj që edhe në qoftë se kënga e tyre dëgjohej shumë, prap s'do dëgjohej mjaftueshëm sa për top list. E vërtet. Njëtin gjë mendoj dhe unë, sepse ka shumë njerëz që preferojnë më shumë këngët e reja sesa këngët e vjetra.
Unë mendoj që ta mbyllim këtë pjesë të tretë me këtë top 5. Kush ishte kënga juaj e preferuar në këtë top 5 për ta mbyllur? All I Want for Christmas is You. Ma edhe për mua, edhe për mua dhe të vazhdo, do vazhdo të jetë të gjithë jetore. Vetëm që Kili të vishet si Pem, nga nesër e tutit. Okej, pëthen dhe unë me që do të vishet si Pem. Çka pak një ditë mund vishem si pe. Jo, do vishem. Jo, çdo ditë tani. Okej, më pafshim, faleminderit që na hadh dhe nga ne keni shumë. Dhe komentoni nëse doni të shikoni Kelin si pe. Ju lutem thoni pa. Ju lutem thoni vetëm një ditë. Ne ju puthim, shemi prap nesër.